pjesa do shta më emocionuese fatë si shpinë e tërë. Por, para se tëftojnë antarë të juris, tëftojnë drejtorin e festivalit, drejtorin e Malësorit, do të kritizohet për tësa shmime jashtë kategorisë e shmimeve të zakonshme të festivalit. Zotë e vëtë ka e vendosur të japë tësa shmime për ata që kanë kontribuar për Malësorin për sa vjetë. Kam sot një menjohi dhe një pikpur punuar ekskluzivisht për një grup personave, për një personalitet, për ata që japin frym, për ata që japin fuqi në festivalit Hasi Jehon. Në thrashtu në skirë, Besmir Kaplanin, Lodraqin, kryesor të grupit tonë, antarin në rrego që është njështë Malësorin, një vendasë joni ka po një pikturë ekskluzive për Lodraqin dhe naturisht qilë organizativ i bashkan gjithë dhe një mirjojë matë fillë për ta që asë njëherë nuk ka ndonë në aktivitetet tona. Kuto, edhe në zona e të jashtë. Morime, zëti Besmir. Zëti Koda e ka punu ekskluzivisht për Lodraqin këtë pikturë dërsa këshidhe organizativ ka parafakën një ujë e special. Një duartë rukitë i lutëm për gjitha të meskeve. Urime meske. E tani, do të ftojnë